Përshëndetjen zënës të dashur. Sot në lëndën e historisë do të zhvillojmë mjesin, personalitetet të shquara arbërore gjatë mesjetës. Rezultati kësaj njësie është identifikon personalitetet më të spikatura nga fusha e artit, kulturës, shkencës, teknologjisë e politikës në mesjet dhe vlerëson veprimtarinë e kontributin e tyre. Mësimin mund të gjeni në faqe 66 dhe 67. Personaliteti parë është Dhimitër Progoni. Ishte sundimtar, më i shquar i shtetit të Arbrit. Sundoi gjatë viteve 1208-1216. Shteti i Arbrit në kohën e tij arriti kulmin e fuqisë politike e ushtarake. Ai përveç se fuqizoi shtetin e tij, u lidh edhe me Raguzën dhe republika të tjera të njohura të botës mesjetare italiane. Gjatë jetës së tij mori shumë tituj, ndër të cilët ishin gjykatës apo judex, princi i arbërve apo princeps arbanorum dhe arkondi madh apo mega arhon. Në foto shohim stemën e shtetit të Arbrit që ishte me shqipojnë pra. Personaliteti i dytë është Gjergj Arjaniti. I njohur edhe si Arjanit Komneni, ishte njëri ndër fisnikët më të njohur dhe të fuqishëm të Shqipërisë mesjetare. Pas Skënderbeut, Gjergj Arjaniti ishte njëri ndër figurat kryesore që kundërshtoi dhe luftoi kundër Perandorisë Osmane. Madje gjatë viteve të 30-ta të shekullit 15, organizoi një kryengritje të madhe shqiptare në ndërheqjen e tij kundër Perandorisë Osmane. E njohur si kryengritja e Gjergj Arjanitit. Personalitet tjetër me rëndësi shumë të madhe ishte Gjergj Kastrioti apo Skënderbeu. Gjergj Kastrioti, hero kombëtar arbëror, i lindur në Dibër në vitin 1405. Jeta dhe veprimtaria e tij në oborën e sultanit në Edreni pati një rëndësi shumë të madhe. Si i ri u shqua për sukseset e shkathësit e një ushtaraku dhe generali. Për trimërit e ti, sultani i dha titullin Bey dhe kështu më pas u quajt Skënderbej, që është një variant i emrit Aleksandër. Më pas, në vitin 1443, Skënderbeu u kthye në vend lindje, ku e filloi luftën e tij të gjatë 25 vjeçare kundër Perandorisë Osmane. Po ashtu, gjatë jetës së tij lidhi marrëdhënie diplomatike me shumë fuqi kryesore evropiane, siç ishin Venediku, Napoli, Roma e Milano, Raguza, Hungaria e tjerë. Për suksesin që tregoi, ai nga Papa Kalikësi III mori titullin Atlet i Krishtit, si mbrojtës i civilizimit evropian. U pa po ashtu si njeriu kryesor që do ta largonte Perandorinë Osmane nga Ballkani dhe Evropa në përgjithësi. Personalitet tjetër i rëndësishëm i kësaj kohë është edhe Lek Duka Gjini. Ky personalitet zënë një vend me rëndësi në historinë mesjetare të Shqipërisë. Njihet për luftën dhe për kranje tij ndaj Skënderbeut, madje ishte ndër të vetmit që u mundua të vazhdonte rezistencën shqiptare edhe pas vdekjes së Skënderbeut. Krahas luftës, Lek Duka Gjini njihet edhe për përmbledhjen e korpusit ligjor i njohur si kanuni i Lek Duka Gjinit. Një tjetër personalitet me rëndësi, Marin Barleti. Ishte historian dhe prift katolik nga Shkodra. Si fëmi, Barleti u bë dëshmitar i rëthimit të Shkodrës nga Osmanët. Për jetimet e ti gjatë kohës, kur qyteti Shkodrës sulmohi dhe u pushtua nga Osmanët, pra në vitin 1478, ky emigroi në Venedik më vonë dhe shkroi librin e ti rëthimi Shkodrës. Ai u bë i njohur edhe më shumë me veprën Historia e jetës dhe të bëmave të Skënderbeut, që u botua në Rom në vitin 1510. Në këtë vepër, ai përshkroi jetën dhe veprimtarinë e figurës së madhe kombëtare Skënderbeut. Jetoi dhe veproi pranë Republikën e Venedikut, ku edhe vdes në vitin 1513. Po ashtu personalitet i rëndësishëm është edhe Gjin, apo Gjon Gazulli,
njëhet me dy emra në literaturën e huaj. Është një ndër figurat më të rëndësishme të shkencës së shekullit të 15, ishte astronom, matematician, fizikant, filozof, diplomat e tjerë. Përfundoi studimet në Universitetin e Padovës, ku edhe doktoroi. Më pas do të punonte si profesor i matematikës dhe rektori këtij universiteti. Kontributin më të madh e dha në astrologji apo studimin e yjeve, por që vuri bazat e astronomisë. Mësimet e tij u bartën tek shkencëtarët e njohur, siç ishin Koperniku, Kepleri e tjerë. Vepra e tij më e njohur ishte mbi astrolabin, një pajisje që mundësante të tregonte se si mund të udhëtosh në det përmes yjeve. Po ashtu, Xhinga Gazulli së bashku me vëllezërit e tij, Palin dhe Andrea Gazullin, ishte ndër diplomatët më të rëndësishëm të Skënderbeut. Detyr shtëpia. Duke analizuar kontributin e secilit prej figurave të arborisë mesjetare, renditi ato sipas rëndësisë që kanë sipas këndvështrimit tuaj. Nxënës të dashur, kaq ishte për këtë njësi. Miru pafshi.